Do të kap e këtu ku mbaroj dashi, se unë mendoj që funksioni elektorali kanabizimit ka qenë një efekt ansore, mendoj unë. Fillimisht, nuk është se kjo qeveri ka menduar gjë, do kanabizojmë gjithë vendin, në mënyrë që kur të vinë zgjedhjet, ne fitojmë zgjedhjet kollaj. Unë mendoj që këndash të japin një oksigjen ekonomisë. Mirë, ka qenë rruga më e gabuar që mund të ekzistonte. Bile unë e kam kuptuar që ka qenë e gabuar a posteriori, ose le të themi që ka qenë kaq e gabuar. Edhe ka përshtypjen që edhe ju tjerë të keni kuptuar në një mënyrë. Nuk e keni menduar kaq tragjike situatën që do vinte. Edhe këtu ka hedhë një tezë Pevziu, një zotëri që quhet Kosha Kokovima, dhe lidhur me legalizimin e drogave. Për faktin që ka dhënë Kosha Kokovima si ide, po, çështja ai që është edhe çështja është bërë pak si qesharake ose teza që mbronë është bërë pak legalizimi. Si legalizimi dhe dekriminalizimi i përdorimit të drogës. Mi po, unë mendoj që këtu Koçua, unë fakt nuk e kam djegë saktë se çfarë thot Koçua Kokovima. Ajo që ka thënë Koçua Kokovima se ma ka thënë këtu në studio ka qenë dekriminalizimi në sasi të caktuar, pra kush kapet duke pirë kanabis, jo, të mos dënohet dhe të mbillet, të lejohet nga shteti mbjellja për qëllime shëndetësore. Por okay, çështja që si shërbime të qëllimeve shëndetësore e ul çmimin e kanabisit, nuk ka më çmimin 1000 euro për kile. Ai ka një version shumë minimal dhe unë çuditem pse kanë kryqëzuar Koç, nuk ka thënë. Sepse legalizimi nuk kanë asnjë vend të Evropës dhe Hollandës. Debati që bëri Koç për legalizimin i dha mund kur foli ishte